إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta dhe më të plota, ashtu siç meriton madhështia e Ti, falenderojmë. O Zot, Ty të lutemi na fal dhe na mëshiro, Ti je më i madhi falës dhe më i madhi mëshirues. O Zot, Ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë në dorën Tënde të shudhëzimi. Ato që udhëzove nuk ka kusht ta devijojë nga e drejta dhe e vërteta, dhe ai i cili nuk deshi udhëzimin Tënd, kush përveç Teje mund ta sjellë përsëri udhëzimin Tënd në rrugën e parë. O Zot, Ty të lutemi, na fal neve mirësitë e kësaj jete dhe të jetës tjetër në dorën Tënde është mirësia dhe begatia. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, motra dhe vëllezër, Profeti alayhi salatu wassalam, profeti i njerëzimit, paqja e Zotit qoftë me të, i dashur, i yni dashur i Allahu xhella xhelaluhu. Një ditë i merr borx një personi që ishte nga zona të thella, një arabi, një fshatar, nëse i themi neve me gjuhën e sotme. I merr borx për një afat caktuar, siç ndodh që edhe neve marrim dhe japim borxhe me njëri tjetrin. E Zoti xhella xhelaluhu borxhin e ka bërë që njerëzit ndihmojnë me njëri tjetrin. Shkak që njerëzit zihen edhe të përçahen edhe pastaj të prishen me njëri tjetrin për mos korrektesat e njërit apo të tjetrit. Pra vëllezër të nderuar, merr borx profeti alayhi salatu wassalam se ata ishte njerëz si gjithë njerëzit e tjerë. Dhe kur vjen afati që të shkryej borxhin, vjen e arabi, vjen ai fshatari që të marrë borxhin e vet. Në momentin që vjen që të marrë borxhin, profeti alayhi salatu wassalam e gjen pa përgatit, nuk ishte mund që t'ia bënte pra sasinë e ushqimit ose sasinë e borxhit që i kishte marrë hua. Në momentin që e shef që nuk ka profeti alayhi salatu wassalam mundësi që t'i kthej borxhin dhe nuk ishte përgatitur që t'i kthej borxhin sepse është diçka që mund t'i ndodhë kujdo. Por se problemi kush është? Ajo që ndodh sot në ditën e sotme. E morë borxhin, e para të falenderosh shumë atë që t'a dha, e dyta pastaj të punosh me gjithë shpirt që me e la, dhe e treta pastaj në momentin që nuk e mund me e la, rri korrekt tjetrit pak të ndiri për para dhe thuj, vla im nuk ka mund me ta po borxhin ose të punosh me gjithë shpirt që ta bëj të lutem apo fizohet dhe pak. E jo me fik numrin e telefonit edhe me fillu me ndru rrugë kur ka lë tjetri që t'ka dhën borxhin edhe me fillu pastaj bos kur ka një latri me të edhe lloj formash e metodash që nuk i shkon një muslimani edhe një besimtari. Sa vetave ju ka thyr zemra dhe ju ka prish shpirti vetëm se nuk din me mbajt korrektes ose nuk duan të mbajt korrektes si musliman. Neve feja jonë, feja e madhe na urdhron që të jemi korrekt me njerëzit. E të mirë neve të jash problem me të mirë edhe kurse si mos t'ja kthejmë të mirën me të keqe. Atëherë fillon ky person i aq sa i kisha atë intelektin e vet, edhe zjuarsinë e vet, edhe mendjen e vet, kulturën e vet, fillon që të bërtasi të ngrej zërin me drejtë deri diku edhe t'i thotë juve kur e ishitët, pra me fisin e profetit alayhi salatu wassalam. Kështu që e keni juve, nuk që e keni korrekt ke borxhin, nuk ma keni korrektes me njerëzit, ai që ju po mirë juve nuk ja kthejeni me të mirë, po ja kthejeni me të keqe. E profeti alayhi salatu wassalam në një gjokë. Atëherë çfarë ndodhi? Ngrihen sahabët shokët e profetit alayhi salatu wassalam që e panë që ishte dikush që po i mbërtiste profetit sallallahu alajhi wasallam dhe po i ngrihte zërin, edhe i afrohen edhe i thonë: "O ti i thon, a e di se me çini je duke fal apo nuk e di? A e di se çaj je duke thon edhe kujt po i drejtohesh?" Edhe i afrohen, i çiksi me të keqë, me pushu ose me heshtë dhe me ndërë.
Sigur tot ju vet ishit bo me Zotin e drejtës, megjithëse un jam shoku juaj, edhe jam profeti juaj, edhe jam njeriu që ju e doni më së tepërmi. Sigur ju vet ishit pal pozicionin e drejtë, edhe ishit me Zotin e drejtës. Pra i qëtoj, megjithëse nuk ishte në interesin e tij me i qërtu. Por sa i do të thotë vërtetën, do të thotë drejtën, pra ne ka ngrit Allahu xhaleshan më shumë. Thotë o vëllezër, thotë, çfarë fali kam këtu po kërko hapën e vet. Po vështirë se unë nuk mundaj që t'ja bëj atij të hapur pra t'ja jap kohën e caktuar. Atëherë lëviz profeti alayhi salatu wasalam dhe shkon te Fatime bintu Qais dhe i thot, jo tek vajza ti, Fatime bintu Qais, dhe i thot, a ke mundsi thot një shumë kaq të caktuar me thot me hurma që t'ma japësh edhe unë thot laj një borx që ja kam dikujt, i thot bi ente wa ummi ya rasulullah. I thot patjetër nonë dhe babë, shpirtin e si mos të t'jap të ca urmën. E fillon profeti alayhis salam i peshon urmën nga pakja dhe ja jep Zotit, pra Zotit e borxhit, i jep urmën, e pas ja jep ai sa i kishte borx, fillon të peshoj edhe më tepër akoma, edhe i thot të i ke dhurat prej meje. Pastaj thot, dëgjoni mirë vëllezër, nderuam se kanë parime shumë të mëdha të shoqërisë islame dhe si duhet me qenë musliman. Thot, më i miri ndër jush është ai i cili hapun e tjetrit e kthen formën më të mirë. Sot, jo vetëm që s'japin hapun tatë dhe tani mongut, por se profeti alayhis salam na mëson që me gjithë se ai duhet ishte mërzit në atë moment se po i bërtiste fytyrë. E drejta e tjetrit është e drejta e tjetrit, edhe morën në formën më të mirë dhe në mënyrën më të plotë ja kthesh tjetrit madje ke mundësi me ashtu të mirën shtoja të mirën. Pra nëse ka bojë një herë, bojë dy herë ose tre herë ose edhe më shumë. Pastaj drejtohet shokëve vetë dhe i thot një fjalë shumë të madhe që asnjë musliman nuk duhet me harruar dhe duhet me pas parasysh. I thot, kur thot, nuk ka për ta nderuar Allahu xhaleshanu do t'i japi krenari Allahu xhaleshanu s'ka për ta ngrit Allahu xhaleshanu një popull derisa i dobti ta marrë hapun e tij prej të fortit, i dobti ta marrë hapun e tij prej të fortit pasi ka ta marrë lehtësisht. Është hapu jo kushdo qoftë ai presidenti i Republikës. Kushdo qofta i kryeministri, kushdo qofta i pasur, i fort, i kryetari i komunës, kushdo qofta, ke hapun tatë, ty nuk mohohet e drejta. E vlezër në dërum, në qofë se pra do të vidita, që a i dopti, më i dopti, ati që nuk i fletë kush me gojë, edhe që duket si njeriu me më pak mështetje ose pa mështetje fare, ta marri drejtën e ti, edhe do të mos ti mohohet e drejta, atëhere ka për të dhona Allahu që neshamu dhe rëkjetë ma, edhe krenari për çdo popull, edhe për çdo bashkësi ose për çdo kolektiv që do t'i ruaj këto rregulla dhe këto parime. Allahu xhelle xhelaluhu neve si musliman na urdhëroi që neve t'i mbajmë marrëveshjet edhe t'i mbajmë marrëdhëniet që kemi me njerëzit në formën më korrekte. Në momentin që bie dakord për diçka dhe bën kontratë për diçka, atëherë duhet të jesh shumë i kujdesshëm sepse është për besimin tonë. Në momentin që ti i thu vetes musliman është për besimin tonë që neve të mbajmë korrektes maksimale, madje mundemi të tolerojmë këtë pjesë ajon, po jo me toleru këtë pjesë tjetër. Në momentin që thot Allahu xhaleshanu ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, o ju që keni besuar, mbani kontratat. Mbani kontratat dhe çojini ato zbatojini deri në fund. Allahu xhelle xhelalu kur urdhroi besimtarët për ato që besojnë Allahun xhaleshanu edhe ditën e gjykimit, o ju që keni besuar, tek ato shpresohet mirësia dhe korrektesa. Nëse mund mirësia dhe korrektesa tek besimtarët, tek kush mund ngjeni më korrektesa pastaj? Tek ti që beso Allahun edhe ditën e gjykimit, për çfarë beso Allahun? A e beso Allahun që do dalësh para Allahut dhe ja do të vjen llogari? Po mirë, kur do japësh llogari, atëherë si mundesh që ta shkelësh drejtën e tjetrit? Atëherë ti nuk e beso ke Allahun dhe nuk beso ke ditën që do japësh llogari. Se po të besosh llogarin, do të jesh shumë korrekt me tjetrin dhe do të njohësh drejtën deri në maksimum edhe deri në grimcën e fundit. Po Allahu xhelle xhelalu kur e tha kët për ne, në radhë parë dha modelin për vetveten e tij që ai është Zoti i plot fuqishëm, ai është i madhërisht, ai është që vepron gjithçka dhe është fuqia e tij është absolute. Nëse do të bëjë diçka, kush do t'i kërkojë llogari atij? Kush do t'i thotë atij që pse e bën o Zot kët? Edhe çfarë mund t'i bëjë ndër Allahu xhelle xhelalu? Megjithatë thotë: "Wa man awfa bi ahdihi min Allah." E ku ka thotë më korrekt edhe më zbatues
precis se se Allahu Gjeleshanu me premtime të ti. Me premtime të ti, pra, që jep Allahu Gjeleshanu është më korrekti nga të gjithë tjere. Pra, ky është modeli që neve të ndjekim edhe ky është shembulli i çdo besimtari dhe çdo besimtarëje. Në çdo marrëveshje, qoftë ajo marrëveshje tregti apo biznesi, qoftë ajo çështje pra amaneti, qoftë ajo çështje borxhi, qoftë në çështjet civile që kanë të bëjnë pra me prindin, që ne e kemi amanat prindin, që ka të bëjnë me bashkëshorten, me martesën, duhet patjetër t'i japësh drejtën bashkëshortes ose bashkëshortit, me fëmijën, qoftë edukimi i fëmijës, qoftë feja që i mëson, qoftë tek drejtat që ka i si fëmi, pra, ndërsa disa kufizohen te drejta fëmijës vetëm te ushqimi dhe te veshja. Absolutisht jo, amaneti që kemi neve si prindër ndaj fëmijëve tanë është shumë i madh se sa kaq. Qoftë tek amaneti që kemi ndaj fëmijëve dhe komshive ndaj farefisit, ndaj njerëve të gjithë me radhë, te drejta tek nderi i njerëzve. Mos me gjëmu auretet, pra mos me gjëmu të fshehtat e njerëzve që me gjetë gëmetat edhe gabimet e tyre, sepse kjo nuk është prej moralit edhe nuk është prej sjelljes edhe besimit islam edhe musliman. Qoftë beson Allahun xhelle xhelalu. Profeti alayhi salatu wassalam na dhe vërtet neve na thot, tre veta thot, unë kam kundërshtar ditën e gjykimit. Unë do të jem kundërshtari i tyre ditën e gjykimit tre veta. E me qenë kundërshtari jo ditën e gjykimit, Zot më ruaj, profeti alayhi salatu wassalam, nuk kem na bë më pikën e hajrit, si me noti me dal para Allahut xhelle xhelalu dhe me pas kundërshtar profetin alayhi salatu wassalam. I pari prej tyre thot profeti alayhi salatu wassalam thot, rëgjullun u atije mi i thunë me të dërë. Thot një person, thot, që përfiton në diçka, thot, nebrin tim ose nebrin e Allahu Gjeleshanu. Vallaj, billaj, tallaj, beruve, unë do të një korekt, klutër një mëse, për zotin këshu, për zotin ashtu, do të shohë përsa korekt jam. Nebrin të Allahu Gjeleshanu, s'kam pas për t'i thonë, po vetëm se beso Allahu, vetëm se vjen qami, ose vetëm se e tim që është besimtar, fillojnë edhe mundohen që t'hyn mardhonje me te pra me një mua se me i dhonë dorë. Në momentin që a i e ka bo këtë punë, përgjësin e ka shumë të madhe të ka Allahu Gjeleshanu, sepse ti me mërë të Allahu tje nuk e mashtru tjetrin, do t'i rishë korekt një herë që ose se bo këtë punë, që ose e bo këtë punë do t'i rishë dhe jetë herë korekt, sepse është emri Allahu Gjeleshanu në lojë të nuk të lejohet, kur se si ta përdhosësh e ta ndotësh emri Allahu Gjeleshanu, mos përfitu besimin që ka njerëzit në zemrë. Mos luj me besimin e tjetrit dhe mos luj me mirë besimin e tjetrit. Shive tjetrit është i mirë. Mos luj me mirësinë e ti, sepse do të zejhapoj Allahu Gjeleshanu do kesh kundërshtar profetin alayhi salatu wassalam. Wa rajulun ba'hurran fa thumma akala thamanahu. Gjithashtu një person i cili shet lirinë e tjetrit, e sklavron me të padrejtë, shet lirinë e tij dhe pastaj han përfitimet, han pasurinë që fitoi nga shitja e lirisë së tij. Gjithashtu thot profeti alayhi salatu wassalam, kini kujdes edhe mani më mirë, se janë çështje shumë të rëndësishme të cilat duhet i dish çdo besimtar edhe besimtare. Gjithashtu thot një person i cili merr një punonjës thot, e merr një punëtor. E thot e përdor thot derisa merr punën prej tij kur vjen koha me dhon hakun, i ha hakun. I ha hakun për punën që ka bërë pasi ka marrë punën. Nuk po themi me e marr punën edhe me ta lënë për gjysmë ose me ta bën në formën më keqe, se ka edhe kështu problemi. Shko ti thot të merr tjetrin punë ty sepse je musliman edhe je besimtar, kur vjen puna vetëm ja qa punën edhe me ja bë më mirë se kush do tjetër. Le punën për gjysën dhe bën formë tje me defekte me gjëra të tjera. Edhe fillon pastaj shajt Islamin, shajt Allahun, shajt muslimanët, sepse ti nuk je besimtar dhe nuk je musliman i mirë. Nuk po themi kë. Ne po themi në momentin që tjetri të bë punën, vjen koha me i dhon hakun, vallahi do të kesh kundërshtar profetin alayhi salatu wasalam ditën e gjykimit. E s'ke për ta bën pikën e hajrit sepse i ke humbur hakun tjetrit pa drejtësisht edhe mizërisht edhe në pavesi. Gjithashtu në hadith tjetër të vërtet profeti alayhi salatu wasalam thot ayatul munafiq fi thalatha, shenja e munafikut, e dyfytyrshit, e hipokritit, atij që e don Allahu xhaleshanu më së tepërmi, janë tre. E një prej këtyre shenjave është kur ai lidh një kontratë ose i jep një besë ose i besohet diçka, ai tradhton, i besohet diçka, ai tradhton. E sa afër është, shikoni pra sa që janë këto cilësi të këqija edhe këto vese të ulta me hipokritin edhe dyftyrshin dhe sa lart duhet me qenë me besimtarin këto vese. A nuk ka ardhi moment që neve t'i themi vetes tonë që për hir të Allahut xhaleshanu duhet me qenë
se një herë se je njeri edhe ke humanizëm, dy herë apo tre herë se je besimtar edhe beson Allahun xhelle xhelalu. Por ndryshe vllai im ke probleme me besimin tat edhe me islamin tat edhe nuk i e dorëzu Allahu xhelle xhelalu ashtu siç duhet, pra siç duhet me qenë si musliman i mirë. Allahu xhelle xhelalu në Kur'anin famlar e lavdroi një profet shumë të madh që ishte Ismaili. Ismaili alayhi salam, paqja e Zotit qoftë me ta. Thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Wadhkur fil kitabi Ismail, innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya." Përveç që ishte profet dhe i dërguar, Allahu xhelle shanu midis gjithë virtyteve dhe cilësive të mira që kishte ky njerëz, i përmendi atij një cilësi e cila është shumë e rëndësishme dhe jo pa qëllim e veçoi me këtë cilësi. Thot ai, thot dallohej, thot sepse ai ishte njeriu që i mbante premtimet, i mbante premtimet edhe kur e jepte besën ose kur lidhte marrëveshje me dikë, nuk bëhte vaki kurrë edhe nuk ndodhte kurrë që ai të lëvizte nga besa e dhonë ose ai të lëvizte nga marrëveshja ose nga kontrata e bërë jo në favorin e tij, po kurse si, pra kurse si që ti bojnë dom tjerë asnjëherë, pra preciziteti, rregullësia, korrektësia, virtyti i lartë i çdo besimtari. Vlezër të nderuar, siç tregon Imam Ibn Kathir, i thotë Ismaili, thotë ishte aq korrekt me njerëzit saqë një herë pa të rënë dakord që të bote i punë me dikën. Edhe pa të fjellu, pra i mund të këtë qenë njëri i rregullt ose i pa rregullt ai tjetri, po ti si besimtar do të më qenë rregull, do të më qenë zgjut që njerëzit mos të bëjnë hile dhe të përfitojnë tek ti patrejtisht, edhe mos ti lejosh ato. Por se gjithashtu edhe do të më qenë shumë i rregullt edhe nëse shet tek pala tjetër ose tek krau tjetër që do më të bëjë hile ose do më të bëjë pra mashtrim, ti duhet më qenë shumë i rregullt që mos ti hysh në hakat tim në asnjë formë. Qof formën më të mirë, qof formën më të keqe. Atëherë qof në rastin më të mirë, qof në rastin më të keq. Atëherë vllai i nderuar, thot Imami Ibn Kathiri, ai kishte lënë, thot, me tjetrin në marrëdhënie punë. Dhe në takim, thot, si duket ai tjetri kishte dashur të përfitoj, nuk po i vitën takim. Ismail alayhiselam rritën me emrin në orë të tëra dhe i thon: "O vllai, thon, shko, thon, ik në shtëpi s'ka për të ardhur." Thot mbase, thot, i ka dalë me një arsye, thot, edhe është vënë. Sepse ai ishte i drejtë vetë dhe nuk mund mendonte për njerëzit vetëm se mirë. Allahu xhelle xhelaluhu e lavdrojmë Kur'anin famlar. Vlezër të nderuar, feja të cilës neve kemi nder, e kemi nder, po e përsëris, cilës i përkasim, pra se jemi musliman, edhe them me të bujën plot dhe çdo musliman duhet ta ngrekohet lart, edhe thot që jam musliman, se është nderi i madh dhe është begati e madhe që ti jesh musliman, besosh Allahun xhelle xhelaluhu, të besosh Kur'anin këtë libër të madh, profetin alayhi salatu wassalam, edhe besosh botën tjetër. Është feja e madhe dhe kjo sepse një nga arsyet sepse ajo jep hakun gjithë secilit, edhe jep të drejtën gjithë secilit duke mos ia mohuar të drejtë, pra i ka një drejtën si ty vllai im dhe motra ime, si atin që ke të bësh ti gjithë ditën edhe gjithë natën, pra çdo kujt prej krijesave të Allahut që është ajo gjithë secili, njeh të drejtën e vet edhe njeh hakun e vet te kjo fe e madhe. Dhe kjo sepse ajo është fe hyjnore, të cilën e ka caktuar Allahu xhaleshanu dhe ka shpallë dhe ka zbrit Allahu xhelle xhelaluhu, e nuk ka rast prej interesave njerëzore që gjithë secili mundohet me kap në gjë për vetë dhe me bë diçka favor të vetes vet. Hajtë ta ndrojmë kushtetutën, kur ta ndrosh kushtetutën ta bësh favor ta. Hajtë ta ndrojmë ligjin kështu edhe shef pas se çfarë mund të kapësh dhe çfarë mund të përfitosh me ky ligj. Hajtë ta bëjmë edhe këtë tjetër, bëjmë edhe këtë tjetër dhe i vendos gjitha favor ta. Subhanallahu. A thua se ke vërtetuar 550,000 vjet? A thua se edhe shih që ti je njeri për në rregull me Allahun, në rregull me njerëzit. Në hadith të madh profeti alayhi salatu vesselam neve na tregon se e drejta e tjetrit është shumë e rëndësishme. Thotë në një hadith të vërtet profeti jon, paqja e Zotit qoftë me të, një grua thotë, një grua, një njeri, një grua thotë, është dënuar në zjarr xhenemit vetëm për shkak të një maceje. Vetëm për shkak të një maceje, sepse ajo do të macen e lidhi thotë. As nuk i jepte me ëmër, as nuk e la të lirë që ajo të shkojë taj që i ushimin vetë. E kur e lexon njeriu këtë hadith, siç thot profeti alayhi salatu wasalam, e ka pa thot atë grutët e kam pa në xhehenem, ma ka shpaq Allahu xhaleshanu, e macja thot i gërmishte fytyrën, thot e dënota Allahu xhaleshanu sa shumë i hynin hak hajvanit, thot i hynin hak kafshës. Kur e lexon njëri prej nesh këtë hadith, thot subhanallahu, thot çfarë ka qenë kjo kështu. E sa herë që del ke rruga ose shkon te shtëpia në njërit shef i moc, i kujtohet hadithi, fillon duke përgjithë jetën edhe ai gjë më afër moces, sepse duhet me qenë rregull me moces, thot sa hakë xhehenemi. Ndërsa unë po ju them juve,
shumë më i madh se Zakaj. Ky nuk është kuptimi i hadithit, ky është kuptimi i sumbrum. Mesazhi i hadithit është që kur Allahu xhelel xhelalu e dënon robin për shkak të një hajvani, për shkak të një kafshe, si mendon ti se do bëj Allahu xhelel xhelalu me ty që të shkel drejtën e njerëzve, drejtën e tjerëve? Si mendon ti se si do i dalësh Allahu xhelel xhelalu përpara kur ti nuk pyet, knej sillesh i mirë me kafshët edhe bosi zemër butë se është hadithi i Ebu Hurerës, ndoshta nga ana tjetër pastaj nuk pyet për njerëzit, nuk pyet për drejtat e njerëzve, për nerin, për pasurinë, për gjakun, për gjithë drejtat e tjera. Ky është paradoks i madh, nuk mund të jetë një besimtar pra i tillë. Nëse neve duhet që edhe me kafshën i dhon drejtën, atëherë me njerëzit në mënyrë më parsorë akoma e kemi amanet që t'i njohim drejtën edhe hakun atyre. Elus Allahu xhelel xhelalu ta falë, të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa l'aqibatu lil-muttaqin wa l'udwanu illa 'alal zalimin. Wa nusalli wa nusallimu 'ala rasulil amin nabina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Këto janë mësimet e fes tonë të pastër dhe të bukur. Këto janë mësimet e besimit që duhet i ketë çdo musliman dhe çdo muslimane, sepse profeti hyn i madh, paqja e Zotit qoftë me të, i cili na mësoi drejt për drejtë prej Allahut xhaleshanu, atë që ndër Zoti më na mësoi neve, na ka dhënë shembuj të bukur, edhe shembuj e kthjellët që neve të kthjellohemi në çdo moment edhe në momente vështirësie. E këtu pikërisht qëndron edhe madhështia e këtij njeriu. Edhe nderin edhe respektin e të gjithë njerëzimit përveç asaj që na thot Allahu që është njeriu më i dashur i Allahut. Përveç asaj ai e ka fituar pra këtë respekt sepse nuk nivet prej këtij njeriu që edhe në momentet më të vështira, edhe në momentet më të kritike, edhe ndaj armiqve madje ai ka marrë korrektesën edhe ka marrë pra ka marrë preciz ashtu siç duket me perfeksi më të madhe pra ka marrë ato kontratat dhe marrëveshjet. Vëllezër të nderuar, nuk bëhet llafra me prish kontrata që tjetri dëmtohet edhe të shkatërohet edhe të falimentohet atë që shkatërohet familja. E ty s'bëhet bonfare sepse pjesën tënde e ke marrë tamam edhe nuk do që t'ulet i çik pjesa jote tjetrin e çon humbje totale ose e shkatron si njeri ose tjetri mund kaloj në depresion e tjerë me radhë. Pse? Sepse ti do merrit fitimin tënd ashtu siç duhet, ndërkohë që ke radhë dakord të ndryshe nga ajo që i duhet të veprosh. Ky është dënimi i madh prej Allahut xhaleshanu që i jep njeriu që këtë botë e jo në botën tjetër që do dalin para Allahut xhaleshanu. Profeti alayhi salatu wassalam neve kemi shembull në marrëveshjen e Hudejbijës, kur bën marrëveshje me mushrikët, me armiqtë e tij. Atëherë i thonë, një nga pikat e paktit që neve do të bijem dakord është mbas kësaj dite, në qoftë se dikush prej mushrikëve, prej banorëve të Mekës mos besimtar, do të vi për në Medinë ku jeti o Muhammed, edhe të pranoj Islamin, ti nuk do të pranosh, por do ta kthesh atë mbrapa. Në qoftë se dikush nga Medinë, pra nga qyteti jo, prej besimtar, do të lejë besimin e do kthehet te neve, ai është i mirëpritur dhe do pranohet prej nesh. Profeti alayhisalatu wassalam, duke besuar edhe në forcën e besimit njerëzve, duke besuar që ai i cili e njeh këtë fe të madhe nuk mund kthehet në rrugë mund dali prej saj, duke ditë edhe kushtet edhe rrethanat edhe me dritë prej Allahut xhaleshanu e pranon kushtin, derisa i bë përshtypje njerëzve. Po ajo që ndodhi ishte sprova, vjen një person që quhej edhe Bulbasir, mas disa ditësh, mas disa kohësh, shumë shpejt pasi ishin rënë dakord me armikun e tyre pra me këtë pikë edhe me këtë kusht, vjen edhe i dorëzohet profetit alayhisalatu wassalam me dinë i thotë ja Resulullah i dërguar i Allahut. Thot, elhamdulillah, dhe më shpëtoj Allahut, thot, pa që po falendrimi dhe kona Allahut, që lesham, më shpëtoj Allahut, thot, nga ato njerëz këshirë, thot, elhamdulillah, jam bojë musliman, thot, më torturu në qasë më bojë, thot, që kërë shpëtoj. Ka marë, thot, lutëm pranak të më dinë, subhanallah. E një gjënë profeti alayhi salatu wassalam dhe i thot, inë në bëjnë në nama, bëjnë në paumi ahda. Thot, midis nështët edhe midis popullin tatë, atje thot, kemi një marveshje. Kemi një marveshje. Imagino për çfarë bëhet fjala. Ai thotë, "Tu më bën musliman dhe më ardh, tu më jetu me ty me musliman." Thotë, "Kemi shkruajt një marveshje, kemi radh, dakord." Ai është profeti Allahu xhaleshanu, si mund të jetë dy marveshje drejt? Atëherë i thotë, "E ufte në fidini." Atë provohem në fendim, ai dërgoi me Allahu, po u ktheva atje di shumë mirë të çon do sprovohem. Atëherë thotë, prap profeti sallallahu alaihi wasallam midis nesha dhe midis popullit tënd thotë, kemi një marrëveshje thotë. Edhe me keqardhje profeti alayhis salam nuk e pranonte dot o vëllezër të nderuar,
sepse ai ishte Muhammedun Resulullah, ishte Muhammedi, profeti i Allahut xhelle xhelaluhu. Kur me armikun kështu, po me besimtarët, si duhet me qenë? Si duhet me qenë me njëri tjetrin? A ka mundësi që tolerojmë njëri tjetrin? Sepse ajo është krenari dhe ajo është pisnikëri me toleru tjetrin, sa të kesh mundësi, pra me djeni, nuk po themi që me ta bo tjetrin me hile dhe me toleru. Në momentin që të bëhile, duhet me i fol tjetrin, edhe duhet me mësu edhe me i thonë, vaji, nuk je duke vepru një kështu. Por të dalë është drejtë për drejtë, se mundet ka nevoj për i këshilë tate, mundet ka nevoj që matja mundet duke kupton që është duke të bëhile, me ndonë se kjo është e vërtet, ose është drejt, ose është veprim që nuk ka problem të. Atëherë mësoje për hir të Allahu xhaleshan, edhe tregohu fisnik, tregohu krenar se do t'japi krenari Allahu xhaleshan dhe do t'japi fisnikri i madhit Zot, do të nderojmë këtë jetë edhe në jetën tjetër. Feja jonë është fisnik, edhe është krenar, edhe është për njerëzit krenar dhe fisnik. Nuk është fe për ata të cilët mashtrojnë, edhe për ata të cilët rrejnë, për ata të cilët thyn fjalë, edhe thyn besën, edhe ata të cilët nuk i bëhen të vonë, pse tjetrin e kanë çuar shkatrim për shkak një marrëveshje për cilën kanë ra vetë dakord. Në kohën e Omerit, që ta mbylli hutbën tonë me lejen e Allahut xhaleshanu, në kohën e Omerit, radhiyallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, vjen një person tek prisi i besimtarëve Omerit dhe i thot: "Ja Emir el Mu'minin, thot, o prisi i besimtarëve, me nusën time, thot, kur jam martu, thot, kemi ra dakord në kavoni kusht. Në kavoni kusht bashkëshortja ime, thot, më ka thonë që unë pranoj të martohem me ty, po kushti im është që mos më lëvizin nga ky vend. Pra mos ikim, si duket ai ka qenë person që udhëtohet. Du me ne këtu, thot, si duket afër familja, afër njerëzit rreth i lëra ti të rrah. E pranoi kushtin, okay, tha, do ndërtojmë familjen, do jetojmë këtu. Kushti vetëm nuk do lëvizin nga ky vend." Atëherë i vjen Omerit dhe i thot: "Ja Emir el Mu'minin, thot, o prisi besimtarëve, në kanë ardhur rrethana, thot, edhe në kanë ardhur kushte që unë duhet të lëviz bashkë me familjen edhe me ikë vendos me një vend tjetër, si duket në çështje tregtia, në çështje pune, hall." I thot, por se thot ka von kusht gruaja, thot, që ditën që jemi martu kështu. Atëherë i thot Omeri, paqja e Zotit qofte me i thot, o vllai im, thot, kushtet, thot, janë vendos që të njihet të drejta, që të ruaj të drejta. Pra, nëse don diçka që të ruaj të drejta, jo vetë kushtet, përmendën kushtin. Nëse pala tjetër vjen dakord me kushtin, atëherë duhet që ti përmbahen të dy palët, pra, të dyja krahët ti përmbahen kushteve që bien dakord. I thot, po pse vao, thot, o prisi besimtarëve, sa herë që gratë tona, thot, neve na vënë kushtet të mi qëndru, thot, vllai im, thot, duhet, thot, patjetër, thot, ta pyesësh nusën, nëse ajo toleron, dakord, nëse nuk toleron, atëherë lehet ajo që të zgjidhni. Do të mund ta bëj divorcin, atëherë jepi divorcin nusës tatë dhe të jetojë sepse ajo e din sepse e ka vënë kushtin dhe ti ja ke pranuar. Po pse, thot, o prisi besimtarëve, sa herë që atëherë i thot, nëse ti nuk i përmbash kushtin, thot, me drejtat edhe me dëshirën tatë do të bëjmë neve që ti përmbash kushtin, sepse Allahu xhaleshanuhu ka obligu besimtarët që ti përmbahen marrëveshjeve dhe kushteve tyre. Kjo si histori është e thjesht, mundet të jetë e vogël, po ishte që vëllezër të nderuam neve të dimë dhe të njohim të drejtën e njëri tjetrit. Kur duhet me njëm drejtën të familjes të gruaja jote që e kemi shtrat për 20-30 vjet apo 40 vjet, s'ta kanë për borxh ose për tjerët që nuk kanë ndonjë lidhje me ty përveç se duan të marrin drejtën e vet. Kur mos ndodhi që të shkelësh drejtën e tjetrit, mundet që ti jesh ti ai që nuk ka shkelë drejta, nuk ka problem. Qose nuk e merr drejtën tatë e gjen ke Allahu xhaleshanu. Ama që ti jesh ti i cili e shkel drejtën e tjetrit, kur me Allah, mazallah, siç i thon njerëzit, mos ndodh kur sepse ti je musliman me Allahu xhaleshanu. Elus Allahu xhaleshanu që ne vetëm bëjmë drejt. Po ju them edhe një diçka tjetër, që Allahu xhaleshanu i bekon ato njerëz që marrin drejtësi. Allahu xhaleshanu jo vetëm njerëzit, po edhe në rang kombësh, edhe ato popull që janë të drejtë, edhe nëse nuk janë besimtar, edhe nëse nuk janë musliman, i bekon ato popull. Edhe të shohësh sot popull të cilët nuk janë besimtar, nuk janë musliman, por se për shkak se kanë vënë standarde drejtësi, Allahu xhaleshanu i ka hapë mirësitë e kësaj bote. Prandaj vëllezër të nderuar, bëhuni siç duhet me qenë neve muslimanët të mirë, të drejtë, të cilët ecin me të vërtetën edhe me të drejtën edhe veprojnë me amanet, që neve Allahu xhaleshanu na japi begatin këtë jetë, na shtojë mirësinë edhe në ditën që do dalim para Allahu xhaleshanu të jemi faqe bashkë.
Elus Allahu Gjeleshanu të falit të mshiroj, inna Allahe i mënu bin adi u lihsani o i tajti në kurba, o i nëhani i fahshari o i munkeri o i bag, ja idhukum le allakum të dhekirun, wa atin i salat, Zotë ju ndërëm.